Shpend Mala, e shumë tjerë që erdhën vram aty. E kom pas klubin e Zhela, Burimin, e kom pas të zak. Në atë moment, ish met Burimi i vdekun, ajo Valbona ku ardhë, tha, të zak, tha, bonu i fortë se Burimi u met i vdekun pikë për frontit, tha. Tjerë të shok, ishisha, s'kishim shtrat nëpër oborr, të thonë, jetë, Alia, Ali Berisha, sa mu i ke mobilizoj ke plagë të ju jep ke ndimin e parë, Shqipja, Hida, nata, ishën s'kështë të ishim as me dhez dritë, maznik, kur shkojsha të ishisha do shok luftës, si kishin punë kolegë, diqë i punë këtu, edhe shkojshin pikë frontit prapë. Kur për isha do shok tjerë aty, nëse për plage, e mershin frymë, e ngrrhashin. Edhe tashti, kur është dikush që ngrrhat natën, qajo më ka met, qajo fobi, se unë gjumë mo, kur nuk flej, kur të ngrrhat, se më kujtuen ato plagë të shokëve të luftës.